Në një prononcim për shërbimin në Serbisht të zërit e Amerikës, Departamenti Amerikan i Shtetit i ka kërkuar sërish Kosovës dhe Serbisë që të marrin hapa urgjente për shtensionimin e situatës së marrëdhënieve mes tyre, me së cilave dhe lirimin pa kushte i tre policëve kufitar të Kosovës që mbahen të ndaluar në Serbi, si dhe t'i kthehen dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë, në një postim në Twitter, shefi politikës së jashtme të BE-s, Borrell, ka shprehur shqetësim të thellë në lidhje me ngjarjet e fundit në Kosovë. Shumë i alarmuar nga situata në veri të Kosovës. Arrestimi jashtëgjyqësore të serbëve të Kosovës dhe forcat e sigurisë së Kosovës që marshojnë në Mitrovicën e Jugut e ndjekur prej retorikës së rënë nga Serbia. Pavarësisht takimeve të djeshme të krizës, përshkallëzimi vazhdon dhe po bëhet i rrezikshëm. Nuk do ta tolerojmë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili u takua të njëjtën në Bruksel me Borrell, shpjegoi se marshimi i FSK-s që po i referoi Borrell ishte një stërvitje rutinore e planifikuar në bazë vjetore për të cilën ishte informuar edhe KFOR. Por arrestimet e serbëve, Kurti u shpreh se nxjerrja e para drejtësisë të dyshuarve për krime ishte përgjegjësi e organeve të drejtësisë së Kosovës. Me ashpër në reagimin e saj ndaj deklaratës së Borrell, u tregua ministrja e jashtme Donika Gërvalla. Mosvall Bashkimi Evropian po bën thirrje që të mos ndëshkohen ata që sulmuan NATO-n. Policia ka prova të qarta se personi arrestuar mori pjesë në sulmin ndaj forcave të NATO-s në datën 29 maj. Arrestimi u kryen në bazë të nenit 71 të Kodit të Procedurës Penale të Kosovës, prandaj nuk ka asgjë jashtëgjyqësore. Një ditë më parë, policia Kosovës njoftoi arrestimin në Mitrovicën e Veriut të shtetasit Nenad Orlovic, për të cilin tha se kishte prova dhe dëshmi për përfshirje në aktet e dhunës së datës 29 maj në Zveçan, ku lënduan 30 forca të KFOR-it.